Përshëndetje, të dashur miq. Të gjithë kemi parë impaktin që solli në opinionin publik plani ynë ekonomik. Njerëzit presin që ne të ofrojmë ndryshimin që i duhet kaq shumë vendit. Pas 8 vitesh dështimi total. Pas 8 vitesh fjalë boshe, pas 8 vitesh që njerëzit dëgjojnë ramën të flasë dhe nuk i besojnë asnjë fjalë që thotë, është koha që rama të ikë. Sot, Lulzim Basha do të prezantoj shkurtimisht për ju planin e ti, se si Shqipëria dhe Shqiptarët do të fitojnë nga plani ynë i shëndetësisë. Është një plan gjithë përfshirës, është një plan serios, është një plan i zbatushëm, një plan që ne të gjithë synojmë të zbatojmë me njëherë pas zjedhjeve të 25 prillit. Miqtë e mi, ju të gjithë e shihni se çfarë ka bërë rama në sistemin tonë shëndetësor në këto 8 vite. Shqipëria ka nivelin më të ulur në rajon sa i takon shpenzimeve publike në shëndetësi, shprehur kjo si përqindje e prodhimit të brendshëm bruto. Ndërkohë, Shqipëria ka nivelin më të lartë në rajon të pagesave nëndorë si përqindje e shpenzimeve për shërbimet shëndetësore. Familjet shqiptare kanë buxhetin më të vogël për familje në rajon, por shpenzimet për shëndetësinë kanë më të lartat. Në tregun shqiptar, qarkullojnë barna me cilësi dhe origjinë të dyshim dhe me çmime shumë të larta. Shqipëria ka numrin më të vogël të mjekve për 1.000 banor në rajon dhe ka një keq menaxhim të shpërndarjes së tyre. Pagat e mjekve dhe infermierve tek ne deri në 2020-ën ishin më të ulurat në rajon. Shqipëria ka numrin rekord të mjekve të larguar. Shqipëria ka vdekshmërin më të lartë foshnjore në rajon, që është një tregus mjaft i rëndësishëm i kujdesit shëndetësor. Situata e COVID-19 tregoi më së miri gjendjen reale të sistemit tonë shëndetësor, duke bërë gjithkënd të ndjeshëm ndaj këtij realiteti të sa shoqëruës mjekësi falas. Qytetarët shqiptar nuk morën dot shërbimin e duhur shëndetësor. Shumë prej tyre nuk janë në gjendje të përballojnë çmimet e barnave apo ekzaminimeve që ju duhen për të mbrojtur shëndetin e tyre. Ne kemi punuar bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike për një program që do të garantojë një të ardhme më të mirë për Shqipërinë dhe qytetarët e saj. Ne kemi punuar bashkë për të ndërtuar plane pune që do të shpëtojnë jetë, përmirësojnë jetët tuaja, jetët e mjekve, infermierve tanë të shkëlqyer, si dhe kushtet e punës së tyre. Ata janë heronjë tanë, ndaj meritojnë shumë e më shumë. Unë e njoh Lulzim Bashën dhe mund të them me besim të plot se ai është njeriu i duhur në kohën e dur për të sjellë ndryshimin që i duhet kaq shumë vendit tonë. Ne mund ta themi me bindje të plot, ne kemi besim se Lulzim Basha do ta udhëheqë vendin tonë drejt një të ardhmeje më të mirë, një ekonomie më të mirë, një qeverie që kujdeset për qytetarët dhe shëndetin e tyre. Faleminderit. Fjala për ju, Zoti Basha. Faleminderit Mirela, nderuar profesor, doktor, të dashur qytetar. Javën e kaluar ju prezantova planin ton ekonomik të detajuar dhe gjithëpërfshirës, i cili do ta ri më këmbë Shqipërinë dhe do ta kthej atë në rrugën e suksesit dhe të zhvillimit. Spari, kam një falënderim sot për gjithë mbështetjen e jashtëzakonshme që më keni dhënë mua dhe ekipit tim pas shpalosjes së këtij programi. Kam marr kaq shumë reagime pozitive dhe mesazhe nga ju në këto ditë. Më në fund një plan ekonomik serioz, se na kanë ardhur në maj të hundës premtimet boshe. Ishte mesazhi që mora nga një prind i ri nga Elbasani në Facebookun tim. Dhe pikrisht ky është qëllimi ynë, të bëjmë ndryshimin. Ky është misioni ynë, të rimë këmbin vendin dhe të ringjallim shpresën. T'ju akthejmë Shqipërinë shqiptarëve dhe t'i japim fund dështimeve 8 vjeçare të ramës. Dhe që t'ecim përpara, e keqja duhet largohet. Që të përparojë ekonomia, që të përmirësohet dhe zhvillohet shëndetësia. Ndaj jemi mbledhur bashkë sot këtu
për të folur për diçka shumë të rëndësishme, shëndetin tonë. Po për të patur një shëndetësi më të mirë, duhet më së pari të shërojmë vendin tonë, sepse kur rënkon i gjithë vendi, të gjithë jemi smurë. Kur vendi ynë lëngon, nuk mund të ringrihet dot shpejt nga goditje, si ajo e tërmetit. Kur vendi është imbërthyer nga kriza, nuk është në gjendje të shpërndajë ndihmë ekonomike për qytetarët e vet në kohën e pandemisë globale. Kur vendi rënkon, nuk ju ofron dot qytetarëve spitale dhe kujdes shëndetësor siç duhet për ta. Ndaj në fillim duhet të shërojmë vendin për të bërë pastaj vetë mirë. Për këtë arsye këto muaj kam patur nderin dhe privilegjin të punoj me ekspertët më të mirë për një plan shëndetësie që do të ndryshojë Shqipërinë. Dhe për planin tonë shëndetësisë ne ju qëndrojmë të njëjtave parime si me planin e ekonomisë. Një plan serios dhe të zbatueshëm, sepse vërtet gjithë na ka ardhur në maj të hundës me premtimet boshe. Me këtë plan, ne do të shërojmë Shqipërinë. Do të krijojmë kushtet që jo vetëm të ringrihemi nga shtrati i lëngimit, po të ndërtojmë një sistem model për gjithë rajonin. Sot, ne angazhohemi dhe u garantojmë të gjithë shqiptarëve se do të bëjmë një ndryshim në shëndetësi që do të sjellë një jetë më të shëndetshme dhe më cilësore për gjithë, pa përjashtim. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e prindërve tuaj. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e fëmijëve tuaj. Ne shqiptarët paguajmë më shumë nga çdo vend tjetër rajon para nga xhepi për kujdesin shëndetësor. Ne angazhohemi që jo vetëm të ulim tarifat në mënyrë të ndjeshme, por që edhe këto paratë mos shkojnë në xhepat e atyre që kanë kapur sistemin shëndetësor, por të kthehen përsëri tek ju me një shërbim cilësor dhe dinjitoz si për çdo qytetar europian. Ja cilat janë disa nga pikat kryesore të planit tonë. Pacienti do të vendoset në qendër të sistemit sipas parimit, paraja ndjek pacientin. Ju vetë do të zgjidhni mjekun e familjes, klinikën apo spitalin ku doni të kuroheni. Spitalet publike do të riorganizohen, duke u dhënë autonomi menaxheriale për të rritur kujdesin dhe aftësinë për t'ju shërbyer ju sa më mirë. Do të ketë paga dinjitoze për mjekët dhe infermierët. Në programin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë. Paga e infermierëve do të bëhet 700 euro dhe e mjekëve do të bëhet 1200 euro. Në këto kohë të vështira ne e pam se pavarësisht se ishin lënë pas dore, ata ishin heronjë tanë. Ata luftuan për ne, për të afërmit tanë në vijën e parë dhe e meritojnë. Ne do të rrisim numrin e mjekëve dhe do të hapim një fakultet të ri mjekësor në Shqipëri. Ne do të sigurojmë me njëherë bazën ligjore dhe do të ushtrojmë kontrol të plot që në Shqipëri të shiten vetëm ilaçet të cilësisë së lartë të standardit të vendeve europiane. Ilaçet do të rimbursohen si pas diagnozës dhe jo si pas skemës aktuale kufizuese që lejë jashtë saj shumë medikamente për njerëzit dhe i detyrojnë ata të paguajnë nga xhepi. Riorganizimi i shërbimit shëndetit publik do të bëhet sipas standardeve ndërkombëtare, në mënyrë që të jemi të përgatitur të përballojmë me sukses edhe sfidat e së ardhmes. Programi ynë Shqipëria fiton shëndetësinë ka në fokus dhe kujdeset për shëndetin e secilit prej jush dhe brezave që vijnë. Pas fitores së zgjedhjeve do ta shërojmë vendin dhe të gjithë do të jemi më mirë. Do të kemi kujdes shëndetësor më të mirë, do të kemi më shumë mjek dhe infermierë në Shqipëri, në spitalet dhe qendrat tona shëndetësore. Mjekët dhe infermierët nuk do ta braktisin më vendin, sepse me planin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë, do t'ia vlejë të punojnë në vendin e tyre. Dhe do të shpenzojmë më pak para nga xhepi për shëndetin dhe për mjekësinë. Faleminderit që na dëgjoni e që na mbështesni. Jam shumë krenar që jam sot këtu. Për herë të parë, prej shumë kohësh, shqiptarët po e ndjejnë që ndryshimi po vjen. Kushdo që dëgjoi Lulzim Bashën tani, e kupton plotësisht se Shqipëria ka një plan më në fund. Javën e kaluar, ne pam që Shqipëria ka një plan ekonomik. Dhe sot, zoti Basha prezantoi një plan për shëndetësinë. Jo një plan do si do,
por një plan të vërtet, të menduar mirë, me angazhime specifike, që ndryshe nga rama, ne do t'i përmbushim. Jo premtime boshe, jo ëndra që nuk do të bëhen kur realitet, thjesht një plan që do të ofrohet dhe ekzekutohet nga Basha dhe nga qeveria e tij me njëherë pas zgjedhjeve. Dua të ndalem me ju në disa pika kryesore të këtij plani. Ne do t'i kthejmë dinjitetin qytetarve. Çdo qytetar me kartën e tij të sigurimeve shëndetësore në dorë do të shkojë të vizitojë ku të dojë, do të zgjidhë mjekun dhe fatura do të paguhet nga sigurimet shëndetësore. Asnjë qytetar nuk do të paguajë nga xhepi as për analizat, diagnostikimin apo barnat. Ne do të ndjekim parimin, pacienti zgjedh ofruesin dhe paraja ndjek pacientin. Nuk do të ketë në blerje të barnave nga xhepi, sepse bari nuk është në listën e rimbursimit. Ose nuk mund t'i blejmë për shkak të pamundësive financiare. Çdo pacient do të marrë rimbursim barnat që nevojitën për kurimin e smundjes së tij, bazuar në protokollet të mira botërore të mjekimit. Ne do të reformojmë sektorin farmaceutik, me qëllim që çdo shqiptar të marrë barnat cilësisë të njëjtë me çdo qytetar të bashkimit evropian apo vendeve të zhvilluara ekonomike. Ne do të kthejmë dinjitetin personelit mjekësor, mjek dhe infermier. Ne do të rrisim rrogën 1200 euro për mjekët dhe 700 euro për infermierët. Ne do të frenojmë largimin e bluzave të bardha nga Shqipëria për arsye ekonomike apo për arsye të karrierës profesionale. Ne do të rrisim numrin e studentëve që do të studiojnë për mjekësi, qoftë duke rritur kapacitetin e fakultetit mjekësisë ekzistues apo duke hapur një fakultet të ri publik mjekësor. Ne do të motivojmë mjekët e ri të specializohen, duke i paguar të gjithë specializantët 950 euro në muaj dhe duke eliminuar fine e tyre vjetore 115.000 lekë të reja në vit. Gjithashtu, duke lënë të hapur punësimin e tyre pas marrimit specializimit përmes konkurimit të lirë në spitale të ndryshme. Ne do të investojmë në shëndetin publik, me fokus për mirësimin e shëndetit popullatës, kapje në kohë të smundeve onkologjike, si dhe përballimin e epidemive të ndryshme, duke reformuar institutin e shëndetit publik dhe investuar në kapacitetet njerëzore dhe infrastrukturë. Miqtë mi, pas 8 vitesh dështim të Ramës, pas 8 viteve që Rama e ka lënë sistemin shëndetësor pas dore, pas 8 vitesh që Rama ju ka lënë pas dore juve, është koha t'i themi Ramës lam të mirë. Ne do të sjellim ndryshimin që është kaq i domosdoshëm në Shqipëri. Basha do ta sjellë të ndryshim. Vetëm me Bashën Shqipëria fiton.